Doktor, pse deputetët tanë nuk e çojnë ligjin e gjinive në Gjykatë Kushtetuese, se për ne kjo është punë e rëndë për familjet. Pse merren me Diellën e me gjëra të tjera e jo me këtë që është hall i madh? Shaban, ligji duhet t'u them shqiptarëve se është është absolutisht ligji i një diktature, i, i konsolidimit një diktature të shëmtuar. Ky ligj, Shaban, nuk shkon figuron vetëm familjen, që është gjëja më e rëndë që mund t'i ndodhë një personi dhe një kombi. Gjëja më e rëndë. Por ky ligj instalon censurën. Ky ligj njëlloj si në diktaturën komuniste. Kërkon që i akuzuari të provojë të provojë se po akuzohet pa fakt dhe kot. Dhe jo ai që akuzon të paraqesë faktet. Kjo është njëlloj si në kohën e Partisë Punës kur të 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 akuzonin për armik dhe duhet të provoje se s'je armik. Që s'e provoje kurrë dot se po të akuzonin mirë je fund. Pra, Ligjin sigurisht ne do e çojmë në Gjykatë Kushtetuese, por ajo mos prisni ndonjë gjë. Gjykata Kushtetuese është në kontroll, ka faktue që është në kontroll në tërësi, jo në çdo akt. Ne do bëjmë gjithçka që ta zbërthejmë, ta qartësojmë para çdo qytetari këtë ligj dhe të kërkojmë referendum për abrogimin e tij. Sadik Shehu.